Besimtarët musliman, si çdo të premte, kanë falur të xhuma në xhamin e madhe të qytetit. Në pritje të muajit të madhërueshëm të Ramazanit, ditën e enjte muslimanët kanë agjëruar natën e parë të mirë. Dita më fatlume në të cilën lind dielli është dita e xhumas. Në atë ditë është krijuar Ademi, po në atë ditë ka hyrë në xhenet dhe në të njëjtën ka kaluar nga xheneti. I dërguari i Allahut, Muhamedi, në këtë dhe në hadithet e tjera, thekson domethënien dhe rëndësinë e namazit javor, namazit të xhumas. Për ndryshim nga namazet e tjera, namazi i xhumas është i vetmi namaz për të cilin Kurani flet në mënyrë të gjerë, edhe pse në Kuran të gjitha namazet janë të përmendura si urdhër, por nuk janë të përmendura me emër si dhe koha e tyre. Rëndësia e madhe të qenurit prezent në namazin e xhumas vërehet edhe nga ajo se Muhamedi të premteve u ka ndaluar barinjve që të largohen nga qyteti dhe nga xhamit, ashtu që të kenë mundësi ta dëgjojnë ezanin dhe të jenë prezent në namazin e xhumas. Në një hadith ai kërcënon me fjalët: kush ka pakujdesia mungon nga tri namazet e xhumas, Allahu do t'u avulos zemrat e tyre. Edukimi fetar i çdo muslimani është obligim, e një pjesë e këtij edukimi arrihet me ndëgjimin e hutbes. Në këtë qëndron rëndësia e madhe e faljes së namazit të xhumas, si dhe në arsyen se falja e namazit të xhumas është obligim i çdo mashkulli të moshës madhore dhe të shëndosh. Në namazin e xhumas duhet të shkohet sa më herët dhe shpërblimi do të jetë sipas sakrifikimeve dhe përpjekjeve tona.